Amerikan po kërkoi një shqyrtim të opsioneve të vjetra dhe të reja për të forcuar luftrat opozitare siriane dhe për të zbutur një krizë jashtëzakonshme humanitare. Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry i shpërsuar kritikat e administratës së presidentit Barack Obama ndaj rolit të Rusisë në përshkallëzimin e luftës në Siri, duke vlerësuar se Kremlini po i zbesh shpresat për një zgjidhje të negociuar të konfliktit, duke i dhënë më shumë armë dhe mbështetje politike kreut sirian Bashar al-Assad, ka shkruar The New York Times. Ai në fakt po ndihmon al-Assadin që të forcohet, gjë që po krijon një problem të madh, ka deklaruar Kerry në Jakartë të Indonezisë, para se të fluturonte në Abu Dhabi për të biseduar me zyrtar të lartë të Emirateve të Bashkuara Arabe, mbështetës të fuqishëm të opozitës siriane. Kritikat e ashpra të Kerryt kanë vënë pa erozionin e partnerit rusa-amerikan në Siri dhe kanë ngjallur dyshime për efektivitetin e strategjisë diplomatike të Shteteve të Bashkuara për të ndihmuar në zgjidhjes së krizës së vazhdueshme. Obama ka qenë tetë ngurues për gati 3 vjet që të angazhohet SBA-ja drejt për drejt në luftën civile siriane dhe ka tërhequr kërcënimin për sulma ajrore në shtator pas pajtimit të Al-Assadit për të shkatruar arsenalin e tij kimik.